And another one bites the dust. But why can I not conquer love? And I might have got to be the one. Performanca e natës kaluar ka qenë aq emocionuese për mua sa që kam ngelur akoma në kafaz. Edea erdhi në natën e sot me më e kompletuar se kur, performoj si një artiste e vërtet në skenë. Ta javën të qeu shumë mendimi juris, ata thanë se ishte performanca më e bukur që unë kisha bërë deri tani, po shpresoj që gjdo javë tjetë në rritje edhe gjdo javë tjetë performancën time më të mirë.